Gjerë thorës 17:30 minuta në stacionin policor Tetov, MB54 vjeçare dhe vajza e saj AB25 vjeçare nga Tetova kanë denoncuar dhunë familjare të kryer nga biri, vëllau i tyre KB nga Tetova. Të njëjtën ditë ka ardhur deri te një zëng verbale mes MB dhe KB për shkak se KB ka kërkuar para prej tyre, ku i ka fyer dhe poshtruar nënën dhe motrën e tij. Të njëjtën ditë rreth orës 17:30 minuta, ai ka filluar zëngën edhe me motrën tjetër AB duke i kërkuar para, dhe pasi që nuk i kanë dhënë, ka filluar t'i sulmoj fizikisht motrën dhe nënën e tij. Janë duke u marrë të gjitha masat dhe aktivitetet për zbardhjen e plot të këtij rasti. Dje rreth orës 12:20 minuta, një pjestari policisë nga stacioni policori Gostivari derisa ka kryer kontrol në komunikacion në rrugën Borçe Jovanovski në Gostivare, ka qeni fyer dhe i ofenduar nga ana e personit R 63 vjeçar nga Gostivari, i cili veturën e ti me targa të Gostivarit e ka parkuar në via të bardha, ndërsa nga ana e pjestarit të policisë, disa her ka qeni paralajmruar që ta largoj veturën nga vendkalimi i këmpësorve, ku i njëti ka kundërshtuar një gjë të tillë, ndërsa kur pjestari i policisë i ka kërkuar dokumentet për kontroll, i njëti ka filluar ta shaj dhe ofendoj. Personi R me njëherë është arrestuar në stacionin policor të Gostivarit dhe po ndërmerren të gjitha masat për zbardhjen e plot të rastit. Mbrëm rreth orës 22 në lagjen Fazaneria 2 në Gostivar, ka ardhur deri te një sulm fizik në mes të dy grupeve, edhe atë në një ranan familja e personit IP dhe shokët e tij, dhe në anën tjetër familja AB dhe shokët e tij. Në këtë grindje janë përdorur mjete të ndryshme të forta nga të dyja palët, ku lëndime trupore kanë marrë personi BE 33 vjeçar nga Tetova, IB 27 vjeçar nga Gostivari, AB 34 vjeçar nga Gostivari, EP 32 vjeçar nga Gostivari, EP 22 vjeçar gjithashtu nga Gostivari, MP 49 vjeçar nga Gostivari dhe EH 18 vjeçar nga Gostivari. Derisa lëndime të rënda trupore ka marrë personi BF 26 vjeçar nga fshati të Arci Tetovës, i cili pas dhënjes së ndihmës mjekësore në spitalin e Gostivarit, për shkak të lëndimeve serioze, është transferuar në kompleksin klinik Nën Tereza në Shkup, po ndërmerren të gjitha masat dhe aktivitetet për zbardhjen e plot të rastit. Dje në orën 17:15 minuta në rrugën regionale Tetov, fshati Siriqin, në afërsi të depove ushtarake Erebin, ka ndodhur një aksident trafiku në mes të veturës Opel Corsa me targa të Tetovës, e drejtuar nga personi AH 35 vjeçar nga fshati Kallnik, dhe vetura Golf me targa të Tetovës, të cilën e ka drejtuar personi me inicialet AH 24 vjeçar nga fshati Shemshov. Gjatë aksidentit lëndime trupore ka marrë vozitës i veturës Golf AH dhe udhëtarët e tij AA 27 vjeçar dhe AL 22 vjeçar, që të gjithë nga fshati Shemshov, si dhe AH 35 vjeçar nga fshati Pallqishti i Epërm, të cilët me anë të një veture tjetër janë dërguar në spitalin klinik të Tetovës, ku janë konstatuar lëndime trupore, dhe vozitës i AH është ndaluar në spital, kurse tre të lënduarit e tjerë janë lëshuar për mjekim shtëpiak. Hetimet në vendin e ngjarjes i ka kryer ekipi i stacionit për siguri në komunikacion dhe rrugë në Tetovë, njofton sektori për punë të brendshme Tetovë përmes një kumtese me shkrim.